Në kuadër të ndërkombëtarizimit, Departamenti i Historisë në Universitetin e Shkodrës Luiq Gurakuqi zhvilloi një leksion të hapur me temë Arkivi Digital i Kulturës Arbëreshe. Projekti është një leksion i hapur për studentët e historisë, trashëgimisë kulturore, por dhe të shkencave të paraafërta. Bëhet në kuadër të ndërkombëtarizimit, pra marrëveshjeve që ne tashmë kemi me Universitetin e Salentos dhe më kryesorja është në bazë marrëveshjes që ne kemi për vitin e ardhshëm, ku do të hapet programi diploma 2 fisht, trashëgimi kulturore mes Universitetit Salentos dhe Universitetit tonë. Ndërsa për aktivitetin e sotëm, ai është mendoj një leksion shumë i vlefshëm për studentët e historisë, që të mos kuptojnë arkivat vetëm atë kuptimin tradicional, por duke menduar që në kohën e sotme teknologjia është ardhmja, këto arkiva të shfrytëzohen dhe nëpërmjet platformave të ndryshme. Ky leksion i hapur kishte lidhje edhe me projektin Atlasi Gjuhësor dhe Kulturor i Arbëreshve të Italisë, i realizuar nga Departamenti i Gjuhës Shqipe në Universitetet Italiane, Calabria, Salento dhe Venecia, me lektore Monika Gjenezi. Projekti ka një arkiv digjitor, edhe ka pjesa të ndryshme, ka një pjesë gjuhësore, ka një pjesë letrare, ka një pjesë mbi kulturën materiale dhe antropologji, dhe tani për tani nuk është akoma dispozuese në interneti, por vitin që vjen do të jetë e dispozueshme për të gjithë që kanë një interes për këtë kulturë shumë të vjetër. Përmes këtij projekti gjuhësor arbëresh dhe italo-roman, synohet krijimi një arkivi digital që përfshin të dhëna gjuhësore, vepra të letërsisë arbëreshe, si dhe të dhëna të tjera si fotografi, harta, video e tjerë.